Përshëndetje dashur teleshikues, rikthehemi me intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për forum mbi zhvillimet kryesore. Në fakt, dritare televizion prej shumë kohës, që në momentin e arrestimit të zotit Dritan Goxha, jemi munduar të ndjekim hapasapi dhe jo vetëm duke ftuar avokatin e zotit Dritan Goxha, por duke ndjekur sepse ishte një çështje e cila kishte për masa kontare, të një njeriu i cili kishte dhënë dhe kishte dhënë dhe ka dhënë gjithçka për Kosovën dhe për Shqipërinë gjithashtu, por gjithashtu dhe të një njeriu i cili në fakt u arrestua për fjalën e lirë. Ne shpeshherë kemi ftuar zotin Dritan Goxhaj për të folur dhe si ekspert sigurie, por dhe si njeri i mendimit, duke qenë se zoti Goxhaj shpeshherë shkuan, por u gjetë me një vështirësi e cila erdhi për çdo njeri prej nesh e papritur. Për të folur për të çështjen, në fakt kemi tashmë në lidhje Skype zotin Dritan Goxhaj. Zoti Goxhaj, përshëndetje. Shëndetje juve, falënderit tesën. Zoti Goxhaj, unë ju falenderoj dhe më bëhet qefi që ju shikoj të lirë. Në fakt, ju e meritoni, por shpeshherë ndodhin këto procese që nuk gjen dot as semër. Si ju arrit dije duke qenë se kishte 2 muaj e caj që ishin shkelur dhe procedurat, patën kur ma ka shpjeguar avokati, se unë nuk jam jurist, por për 40 ditë duhet ishte marrë një vendim. Dhe juve ja u zgjatën deri në atë pikë sa gjatë ditës dieshme shqyqyr zotit i thonë, u dha një vendim për të liruar ju. Po, dje gjykata e apelit refuzoi kërkesën për ekstradim të bërë nga Prokuroria e Shqipërisë, një kërkesë e cila kishte ardhur nga gjykata speciale dhe Prokuroria speciale e Kosovës, drejt Ministrisë Drejtësisë, e cila e kishte kaluar këtë Prokurorisë së Republikës së Shqipërisë, e cila kërkonte lejimin e ekstradimit. Dhe gjykata e apelit dje vendosi refuzimin e kësaj kërkese në të gjitha pikat e saj. Në anën tjetër, në fakt, zoti Goxhaj, ishte edhe çudi dhe për njerëzit. Mbi çbaza, sepse për një shkrim të arrestoj një njeri i cili ka dhënë shumë për Kosovën, edhe si familje, nuk flas vetëm për ju, po ju jeni dhe një familje që kanë kontribuar dhe baba juaj ka një vlerë të çmuar në luftën e UÇK-s. Si ka mundësi dhe si e shpjegoni që nga një shkrim të arrijet te prangat? Të gjithë shqiptarët kanë dhënë për Kosovën, pra gjithë shqiptarët në Republikën e Shqipërisë kanë dhënë, gjitha familjet në Republikën e Shqipërisë kanë dhënë për Kosovën. Mos harrojmë që gjithë ata i hapën dyert për shqiptarët që erdhën nga Kosova që u përzun me dhunë në 99-ën dhe ajo është një nga ndihmat më të mëdha që i dhan. Pra të gjithë shqiptarët, qoftë familja ime, qoftë familja dikujt tjetër, kanë bërë dhe kanë dhënë për Kosovën. Kurse çështja e shkrimit, pra prokuroria dhe gjykata e Kosovës, duke qenë se ata kishin një interes, pra që pavarësisht ishte e pa bazuar akuza e tyre, pavarësisht ishte jashtë juridiksionit që i përket asaj gjykate dhe asaj prokurorie, pra qoftë juridiksionit kohor dhe qoftë juridiksionit lëndor, që përcakton ligji, ata thjesht i dhanë vetes të kompetencë, duke marrë të kompetencë nga juridiksioni i gjykatave dhe i prokurorisë të përgjithshme të Kosovës, duke dhënë vetes për ngritur një akuzë e cila realisht nuk qëndronte, pra ka të bëjë me një shkrim ashtu si shtatëve dhe shkrimi është çështje opinioni, pra opinionet dhe edhe në kushtetutën e Kosovës, edhe në kushtetutën e Shqipërisë, shkrimi dhe mendimi i lirë, pra fjala e lirë mbrohet me të drejtë kushtetuese, pasi është një nga të drejtat themelore të njeriu në vendet demokratike. Dhe për sa kohë pretendojmë që jetojmë në demokraci, atëherë kjo është një drejtë themelore. E saj, shkrimi, ata pretendojnë se kanë nxjerrë pra emrat e dëshmitarëve të fshehur, gjë që unë e prendoj që kam nxjerrë emrat e dëshmitarëve, pavarësisht, por unë këta dëshmitar nuk thjesht i kam nxjerrë emrat, i kam akuzuar për dëshmitar të rrem. Pra ata i ikin për të mohuar dëshminë e rremet të tyre, pra për të mohuar pjesën tjetër që realisht duhet të diskutohet në opinionin, pra që këta janë dëshmitar të rrem, atëherë akuzojmë të që na i nxjerr këta emra dhe merremi me këtë akuzë, harxojmë kohën me këtë akuzë dhe nuk merremi me atë që është realiteti, dëshmitë e rremet të tyre të cilat po dënojnë njerëzit në Hagë dhe do vazhdojnë të dënojnë njerëzit në Hagë. Zoti Goxha, ju edhe kur keni qenë pas qelive, keni shkruar përsëri dhe keni vazhduar duke dhënë opinionet tuaj. Cili ishin qëllimet, sepse unë i kam lexuar gjitha shkrimet, por dhe për qytetarët. Pse zgjodët këtë strategji? Po shiko, të cilë që edhe kam thënë, pavarësisht se na mbyllën fizikisht në burg, lirinë e të menduarit, lirinë e fjalës nuk ajo që ndodh. Një nga kërkesat e mbylljes e lirisë ishte që një nga kërkesat që personi duhet rrinë në burg, pra sipas prokurorisë ishte përveç tjerave ishte që mos të kryej të njëjtën vepër. Po cila ishte vepra? Vepra ishte liria e fjalës. Dhe për treguar edhe prokurorisë, për treguar edhe prokurorisë speciale në Kosovë, që nuk mund të heqësh dikujt lirinë e fjalës për në momentin që e fut në burg.
Pra, atë mund t'i heqësh lirinë fizike, po asnjëherë nuk e heqësh lirinë e fjalës, dhe as lirinë e shpirtit. E para dhe dyta për të treguar që në vazhdim atyre shkrimeve që kanë bërë edhe më parë, që veprimtaria e kësaj gjykate, pavarësisht se është një gjykatë e ligjshme, themi e ligjshme për arsye se është votuar nga Parlamenti i Kosovës, pra nuk mund ta quajmë gjykatë paligjshme. Ajo është votuar nga Parlamenti i Kosovës, është një gjykatë e ligjshme e cila është duke kryer vepra të paligjshme, e disha e cila është duke kryer duke akuzuar me akuza të paligjshme, me akuza të rreme, me akuza të montuara. Pra veprimtaria e saj është e paligjshme. Kurse në thelb gjykata është e ligjshme, por me veprimtari të paligjshme. Zoti Goxhaj, kishte një mesazh apo ishte kjo një mënyrë që të tramte dhe shqiptarët cilët kanë kontribuar në luftën e UÇK-s apo dhe shqiptarët cilët i kanë sytë nga Kosova për t'i dhënë një mesazh dhe qoftë trambje, duke qenë se dhe në veri tashmë po zhvillohen trazira. A është kjo një mesazh që për të dhënë këmbanën që ju mos guxoni që të ndihmoni vëllezërit tuaj kosovar? Patjetër që është në këtë vazh, pra vazhda ishte që çdo kush që do të mbrojë ushtrinë shqiptare të Kosovës, çdo kush që do të fillojë të flasë për ushtrinë shqiptare të Kosovës, po jo të duke mbrojtur atë thjesht që ushtria shqiptare e Kosovës ka bërë atë, ka bërë këtë, por mbrojtje faktike, pra duke treguar se kush janë ata cilët e sulmojnë ushtrinë shqiptare të Kosovës, kur janë ata cilët duke sulmuar ushtrinë shqiptare të Kosovës në këtë moment, pra veprimtarinë e saj, po cënojnë bazat dhe themelet e shtetit të Kosovës. Dhe çdo kush që do të ngrihet ta bëjë këtë, çdo kush i del mbrojtje Kosovës, pra përveç atyre, atëherë do të psojë të njëjtin fat si Goxha, do të psojë një të njëjtin fat si Justi Gjucati, do të psojë të njëjtin fat si Nasim Aredinaj dhe si të gjithë të tjerët që kanë vajtur në Hag për shkak se kanë shfryzuar fjalën e lirë. Pra, ata e kanë konsideruar ta ndërkombëtarët të cilët erdhën pas luftës në Kosovë dhe e morën Kosovën, e gjetën të shliruar dhe e morën të shliruar, kanë pretenduar se mbrojtja e Kosovës është vetëm ekskluzivitet i tyre, dhe jo ekskluzivitet i shqiptarëve që jetojnë në Kosovë dhe i shqiptarëve që jetojnë në Rublinë e Shqipërisë. Dhe për këtë arsye ata duan totalisht ekskluzivitetin, duke përjashtuar çdo kënd tjetër, dhe ata duan ta mbrojnë Kosovën në mënyrën e tyre ashtu siç duan ata, me format që duan ata, duke na imponuar edhe vendime, edhe rrethana të cilat nuk janë as pak në të mirën e kombit tonë. Zoti Goxhaj, do doja t'ju bëja një pyetje në fakt si e shpritur, sepse tashmë ju ishin para burgim, fakt si e kanë pritur njerëzit që kanë qenë atë para burgim, arrestimin e një luftari të UÇK-s për arsyet vetme të fjalës së lirë. Ose që thash, nuk mundot na heqin lirinë, për arsye se edhe aty brenda ku kanë pritur, pra jo vetëm të burgosë e tjerë, po gjithë personeli burgut ishin të indinjuar, pavarësisht se personeli burgut janë personel shtetëror, pra administrat shtetërore nuk mund të shprejnë indinjatë e tyre në formë tjetër, por ama në marrëdhëniet njerëzore me ta, në marrëdhëniet e përditshme me ta, në komunikimin me ta, ata shprejnë indinjatë e tyre të thellë për këtë gjendje që ndodhi, jo për shkakun tim, se mua nuk një, unë jam thjesht një pikë në oqean, po për shkakun që shteti shqiptar, pra po vepron në këtë mënyrë ndaj ushtrisë shqiptare të Kosovës, pra ndaj atyre që shkuan dhe luftuan, kurse për të burgosrit ata e ndjenin, një burgos e ndjen edhe më shumë se sa ai punoi si burgos, se punoi si burgut pas tetorës largohet në shtëpi, kurse ai burgosi është aty brenda dhe e ndjen njësoj më shumë atë padrejtinë, për arsye sepse burgjet janë mbushur me padrejti, le të themi atë. Pra ata që janë brenda, ne nuk kërkohet që të gjithë janë pafajshëm, jo, por ama kërkohet drejtësi për atë që kanë bërë, ndërkohë që shumica atyre që janë mbahen brenda padrejtisht. Kur themi padrejtisht, nuk themi që janë të pafajshëm, po padrejtisht pa marr atë çfarë duhet japi drejtësia për atë që kanë bërë. Dhe ndaj e ndjejnë më shumë padrejtinë e një personi tjetër që hyn brenda njësoj si ta. Zoti Goxha, në fakt unë herë tjera kur kemi mundësi, se ne ju kemi marrë shpesh si ekspert sigurie dhe tani këto ngjarje që do zhvillojmë për arsye të kohës, unë ju falenderoj shumë dhe ju uroj shëndet edhe shumë faleminderit për këtë intervistë. Po. Nëse më lejoni, do doja t'ju falenderoja juve dhe në veçati median, juve personalisht dhe median, gjithë gazetarët, gjithë tjerët, cilët e bën të luftë bashkë me mua dhe ishte këmbullja juaj, lufta juaj, e cila erdhi edhe deri në këtë vendim. Pra, nuk është se vendimi erdhi piku nga qielli ose ashtu, gjithçka ka të bëjë. Pra, gjitha rrethanat ndikojnë. Dhe dua t'ju falenderoj për mbështetjen tuaj të pafundme që i dhat jo dritanit, por mbështetjen që i dhat kauzës dhe për mbështetjen që i dhatë ushtrisë shqiptare të Kosovës, sepse kjo është mbështetje që jepet shqiptarisë. Ju falenderoj nga zemra të gjithëve. Edhe unë ju falenderoj shumë sepse kauza juaj ka qenë e drejtë dhe nuk ka gjyq që e gjykon dot UÇK-n. Ju falenderoj, ju falenderoj të gjithëve. Faleminderit. Ju falenderoj, çdo të mirë.
Dashur teleshikues, duke ju rikujtuar bëni subscribe në Dritare Televizion nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.